ne po lëvizim në një tur nga jugu në veri dhe shohim se Partia Demokratike është vënë në lëvizje. Ne kemi detyrën si parti e madhe të ofrojmë dhe projektet e mëdha që nxjerrin Shqipërinë nga stagnacioni. Fjala ime e fundit është që të punojmë së bashku të besojmë fort tek fitoria. Fitore. Shkruar nga Gron Gjerk Markaj. Diversiteti është një çati e madhe ku strehohen një larmi idesh për një parti demokratike fituese. Një nga vlerat e shtuara të politikës shqiptare në këto 34 vite liri, edhe pas shumë ngjarjes traumatike Bashkimi Partisë Demokratike në Diversitet, një merit kjo e gjithë aktorëve politik të kësaj force, por në veçantë të Sali Berishës dhe Gazmen Bardhit. Që nga ajo ditë forca jonë politike fitoi seriozitetin e dëmtuar nga një mori rrethanash. Diversiteti është një çati e madhe ku strehohen një larmi idesh për një parti demokratike fituese dhe një opozitë më të fortë, e cila synim ka një qeveri ndryshe nga kjo e korruptuara, autokratia teologjikja, rrethuar me skandalet e Edi Ramës. Çfarë është kjo qeveri? Mjafton të rrish përpara dyerve të spakut me një aparat në dorë, ku sheh paradën e ministrave dhe kryebashkiakëve një nga një. Dikush mund të na akuzojë për dy standarde që e pranojmë punën e spakut kur godet qeverinë dhe e sulmojmë kur godet Sali Berishën. E për këtë duhet një shpjegim. Jam dëshmitar se si Sali Berishës ju kufizua lirit pa miratimin e kuvendit të Shqipërisë. Kjo nuk ishte ndodhur kurrë dhe po kjo e ekspozon spaku me anësi politike. Çështja e hapur paçka se Padisi është Aulan Balla, ministri i brendshëm i Partisë Socialiste, kërkon një proces të ndershëm dhe të drejtë. Hetimi dhe procesi për çdo ndicje të dhënë prej çdo kujt mund të fillojë, por ndaj Sali Berishës nuk ka akuzë. Nuk ka hetim e nuk u pyet parlamenti veç post factum për të rënduar masën si akmarrje natyrore, edhe pse krete pa nevojshme. Kur kushtetuta dhunohet për një person, në këtë rast një personalitet me shumë simbolika, ajo është dhunuar për të gjithë dhe kjo e shëndroi Sali Berishën në të purgosur politik. Dhe tjetra anë, që asnjëri nga personazhet e qeverisë nuk mund të barazohet me Sali Berishën, i cili është kryetari i Partisë Demokratike dhe lideri i opozitës për vullnetin e qytetarëve. E po ashtu drejtues të tjerë opozitarë në vitin elektoral janë nën presionin e përditshëm të spakut duke prishur rregullat e lojës. Ndërkush mendon që të thirrurit nga spak janë peshë të vegjël, një kartë elektorale që ta përdor peshku i madh. Në teoritë shumëta konspirative që gëlojnë në vendin tonë dhe ajo zëvend. Gjithsesi paradë e pushtetarëve në dyert e spakut e ka rrëzuar këtë qeveri moralisht dhe politikisht është detyra opozitës ta bëjë. Me keqardhje ditët e fundit vjet re një dëshirë për luftë klasore në Partinë Demokratike për gjetjen e grupeve armiqësore për të ndarë besnikët nga oportunistët, për të kundërvënë militantët tanë të varfër e të ndershëm ndaj deputetëve të pasur dhe kodosh, si në vitin 1945 për të bërë një gardë hipokrije e servilizmi ndaj Sali Berishës, të cilët nuk janë në gjendje të japin asgjë për të afërcuar pozitën dhe ofruar lirinë me peshën e tyre publike dhe elektorale, por duan të marrin vëmendjen për një kandidim hipotetik nesër, dhe servilizmi është rosinanti i tyre. E kësisoj shmanget beteja me Edi Ramën, të cilin pas rezistencës opozitës 5 mujore në Kuvend, pas denoncimeve të forta të Gazmen Bardhit dhe Belin Këlliçit, betejes në komisionet timore të Salianit e Vokshit me kolegët e tjerë, qartazi e kemi vënë re një vështirësi të madhe. Ai është gati të paguaj që Partia Demokratike të prodhojë ngjarje të mbrojtshme siç bëri dëm në dy vitet e fundit. Por ne jemi një parti e madhe me liderin arrestuar, liria e të cilit është çështje e madhe principi. Ne jemi parti e madhe për të bindur shoqërinë të hipotetojë besimin tek ne. Ne jemi parti e madhe për t'i dhënë Shqipërisë ofertat më të mira në ndryshimin e fitores, siç kemi bërë në vitin 1992, 2005 apo 2009. Beteja jon është me Edi Ramën dhe karvanin e tij. Personalisht, në një moment të jetës time kur gjykova se aq ishim dhe aq kemi bërë, por dhe duke mos bërë asgjë, po rrezikonim të azgjësonim Partinë Demokratike dhe opozitën. Një përgjësi kjo, e cila do të na ndiqte pasi si Mallkim Brezash, kam dhënë dakordsinë time për bashkim, duke besuar Sali Berishës dhe duke respektuar vullnetin e shumicës së demokratëve. Madje kam pranuar realitetin duke lënë më një anë luftën civile, ama duke besuar veç instiktin politik të Sali Berishës, asnjë servil apo shërbëtor dy lekësh tjetër. Ato i kemi njohur me kohë dhe nuk bëjnë asgjë, përveç se zvariten për të mbijetuar. Kush dëshiron të luftojë për Partinë Demokratike, për Sali Berishën dhe për çdo demokrat në të gjithë Shqipërinë, ka vetëm një rrugë: të punojë 24 orë kundër Edi Ramës dhe për të forcuar dhe bërë më të madhe Partinë Demokratike dhe opozitën. Çdo gjë tjetër i shërben vetëm atyre dhe cimenton pushtetin e Edi Ramës. Unifikimi po i zë frymën demokracisë shqiptare dhe diversiteti po e shpëton atë.
se cili prej nesh është fëmijë i kohës në të cilën jeton. Editoriali Koha Jon.